E ndodhur në rajonin e Ballkanit, Shqipëria ka komunikuar vazhdimisht me kulturat e lindjes dhe perëndimit. Një komunikim i tillë ndërkulturor është zhvilluar edhe me Turqinë që nga periudha osmane deri në ditët e sotme. Studiues të ndryshëm zhvilluan një simpozium të veçantë për të nxjerrë në pak këtë marrëdhënie ndërkulturore dhe historike. Kreu i shoqatës arsimore dhe kulturore Alsar Mehdi Gurra vuri në dukje se ky raport midis dy vendeve ka qenë ndërsjellë përgjatë viteve të historisë. Në planin historik, dihet se marrëdhëniet midis dy vendeve dhe popujve tan janë të hershme në kohë. Historitë e të dy vendeve janë shembull i mirë se si mund të bashkëveprojnë qytetërimet e ndryshme me njëri tjetrin dhe se si mund të japim dhe marrim ato ndërmjet tyre. Qytetërimi islam, të cilin në Ballkan e sollën turqit osman, ka lënë gjurmë të thella në të gjitha sferat e jetës së popullit shqiptar. Pranimin e këtij qytetërimi sot e gjem në besim, art, arkitektur, folklor dhe në gjuhë. Influencat më të fuqishme në kulturën dhe identitetin ton derivojnë nga kohërat osmane. Ndikimet më të mëdha mund të shihen në folklorin ton, në ritualet sociale të jetëve tona të përditshme, në principet tona të së shenjtës, në urbanizëm dhe arkitekturën e qyteteve tona dhe gjithashtu në gjuhë dhe në teknologjinë tonë. Nga ana e tij, sociologu Zydi Dervishi theksoi se qytetërimi islam i ka dhënë një peshë të madhe zhvillimit të kulturës shqiptare. Qytetërimi islamik ka luajt një rol të veçantë në revitalizimin, në përhapjen, në përpunimin dhe në integrimin e kulturave të antikitetit, për njërisht të kulturës së lash greke në kulturat perëndimore të periudhës së modernitetit. Unë gjithnjë kam konsideruar dhe konsideroj për parësi të dorës së parë pozicionimin geografik kulturës shqiptare të mjetë kulturave perëndimore dhe lindore, që ka e kanë ndihmuar atë të përfitoj prej nektarit më të fisë të kulturave të tila. Të paktën që nga fillimi i shekullit 16 deri në fillim të shekullit 20, kultura shqiptare ka komunikuar më intensivisht me kulturën italiane, si kultura perëndimore më avancuar fqinje, me hapësirën e kulturës shqiptare dhe me kulturën osmane turke, si një nga formacionet më të rëndësishme kulturor të qytetërimit islam. Të paktën që nga çareku i fundit i shekullit 15 deri në fillim të shekullit 20, roli i shqiptarëve në ndërtimit politike, ushtarake, ekonomike, kulturore, shkencore, letrare, artistike, ka qenë shumë më i madh. Për studiuesin turk Mifid Yüksel, marrëdhëniet midis Perëndorisë Osmane dhe Shqipërisë kanë lindur që me ekspeditat e para osmane në Ballkan për të vijuar më pas në rrjedhën e historisë së mëvonshme. Në ditët e sotme, sipas tij, ky komunikim është i nevojshëm të forcohet edhe më tej si pjesë e një qytetërimi global. Ndër raportet apo marrëdhëniet e para osmano-shqiptare, një shembull më konkret është rasti i Timur Tash Pashës. Jam bindur që ndoshta ka pas nevoj para 10 vjetëve, para 20 vjetëve një iniciativ, një aktivitet i këtill të bëhej, me gjithate për të forcu marrëdhënie tona miqësore mes popullit tonë dhe popullit vlezirve shqiptar, jam i bindur që është mëse e qëlluar që ura të forcohen edhe më të tjerë. Ola gja kanatin dhejnë. Në këtë simpozium merrnin pjesë përfaqësues të ambasadës së Turqisë në Tiranë, përfaqësues të shoqërisë civile në vend, studiues, student dhe shumë personalitete të tjera të ftuara.